Timin e numrit 6 vëllimit part të observatorit sektorit sigurie, unë tani përja jep fjallën kolegu tim Mentor Aganit. Mentor? Sa i përket besimit lidhur me qashtet e sigurisë në 10 prej institucioneve kryet tendencat theksume, që do të kërkonin shpjegim mirë, po më shduk interesante. Po ashtu dhe të edukimi respondentve, edukimin, niveli edukimit të respondentve, nuk kemi tendencat të veçanta, po sasaj i besojnë më së shumë të pensionistët dhe studentët e nxënësit, ndërkash më së paku të punësuarit ko pas ko dhe të punësuarit. E kemi një tendencë mjaft brengose që të gjitha institucionet e vlerësuara kanë pas kanë shënu rëmje të besimit. Për ndryshe, vlerat më të larta të besimit në këtë muaj i gëzojnë FSK-ja me 3.74 dhe Policia e Kosovës 3.65. Do me thonë kampionat e përhershëm që i kemi pasa i përket besimit. Ndërkaq, vlera të theksuara të ulta të besimit dhe atë nën 2.40 që e kemi marrë si një minimum për me qenë në mesatare, do më thonë vlera nën 2.40 kam pas 6 institucione. AKI-ja me 2.39, presidenti me 2.22, drejtori AKI-s me 2.14, Komisioni Parlamentar për Inteligencë 2.10, Ministri i Punëve të Brendshme 2.06 dhe Kryeministri me 2.00. Po shqiptarët, sa i përket besimit të shqiptarëve të Veriut, është në tabelë atje, të Veriut të Kosovës, ata besimin më të lartë kanë patur në FSK-n 3.70 dhe në Policinë e Kosovës 3.60, ndërkësh më të ultin në Presidentin dhe Kryeministrin, që të dytë janë vlerësuar me 1.80, pastaj Komisionin Parlamentar për Siguri i Punë të Brendshme dhe Mbikëqyrjet të FSK-s 1.75, dhe Ministrin e Punëve të Brendshme 1.70. Dhe sa i përket, veç një moment, sa i përket sërbëve të Veriut, ata më së shumë të i besojnë Policisë e Kosovës 2.21 dhe Ministrit të Punëve të Brendshme 1.92, ndërkash më së paku Forcës së Sigurisë dhe Ministrit të Forcës së Sigurisë, që të dyja vlerësojnë, institucionet janë vlerësuar me 1.02 dhe AKI-s, drejtorit të AKI-s dhe Komisionit Parlamentar për Inteligencë, që të trija këto institucione janë vlerësuar prej tyre me 1.0. Trajtu këtu ka qenë çështja e trenit rus. Çka është interesante dhe nisë në të mendesit të dhja gjokët, i cili ka fitur në vitin 2019 këto dokumentat. Normalizimi i marrëdhënieve midis Republikës së Kosovës dhe Serbisë ka filluar dhe është duke vazhduar në frymën diku me pashtu është kratësia. Dalim aty të tutën edhe një slajnë në të. Këto madhi janë eksportet, importet ushtarake, për shofin që Serbia në rajon është eksportusi. Shërbeja në bashkëpunim me NATO-n du të njëcoj sa më par hapjen e dialogut midis Kosovës e Serbisë për ndërtimin e masave të rrushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Që korniza e këti dialogu duhet të mbështetet në modelin e OSB-s për ndërtimin e masave për besim dhe siguri, dhe posaçërisht në ato për edukimin e rizikut, për njoftimin para prak të veprimtarive të caktuara ushtarake, si dhe për vëzhgimin e veprimtarive të caktuara ushtarake. Bruxelli duhet të shqyrtoj mundësin që në kuadër të kapitullit 35 të bisedimeve për aksesion të Serbisë në BE, të kurzoj Beogradin për të ndryshuar politikat e sigurisë dhe të mbrojtjes që kanë të bëjnë me Kosovën, gjithsesi pjesët e strategjisë kombëtare të sigurisë dhe strategjisë së mbrojtjes, dokumente këto cilat janë të hartume para fillimit të procesit në Bruxell. Edhe KFOR-i duhet të shqyrtoj mundësin që në patrullimet e përbashkëta kufitare me ushtrinë e Serbisë, fillimisht këto të kyqet, pra policia kufitare e Kosovës. Në disa raste kemi besim më të lartë të shqiptarët në ndërkashtet FSK-s, FSK-s, AKI-s dhe Komisionit Parlamentar për Inteligencë. Ndërkash komunitet parlamentar apo FSK-ja, AKI-ja dhe Komisionit. Sërbet kanë besim më të ultë në të gjitha rajonet, në kretë këto institucionet. Për rajonal i terorizmit, krimit të organizuar dhe trafikimit të narkotikve. Matutje, edhe këto janë bazat aerore, bazën aerore të Mirfield, asë nga BE-ja, asë nga NATO-ja. Tashtë për
bugjeti ndrojtjes apo i FSK-s ka qenë 4.4 milion euro, që i kara niste pru kondër servis në rasht të shkeljës e marveshës u shtarakot teknike të 9 qeshorit 1900. Kosovë është një prej elementeve kyqe të sigurës rajonale, se kjo ku i duhet mundet me pasë